edhe Bekim Gashin këtu është e, polic i kompanisë 5. Urdhnoni Bekim dhe fjalë. Faleminderit. Angazhimi, organizimi. Mua si polic i brigadës 124, pra më është besuar ky post dhe betohem se do ta kryej ashtu siç i ka hije një polici shqiptar, mund të them, si gjithë policët më bashkëkohorë kudo që janë në botë. Unë i uroj të gjithë luftëtarët e lirisë kudo që janë brenda dhe jashtë vendit. S'kam çka shtoj më tepër, faleminderit për fjalën që më dha. Oj shok të gjithë të gjithë se kjo lufta ne na duhet sot. Ecim para dhe marshojmë, qajmë mes natës dhe stuhisë, marshim para s'kapsim prapa për dasmorët e lirisë. Është e drejtë lufta jonë, s'mund e nalë kush hovin tonë. Si gjithmonë, dëshmorëve u shkruhen poezi, u shkruhen vargje, por çfarëdo që bëhet për dëshmorët është e pakët. Andaj, sot për dëshmorin Bekim Gashi, Halit Gashi, një këngëtar i njohur nga Çabiqi që u ka kënduar vazhdimisht dëshmorëve, para nesh do të vijë me për herë të parë me këngën e tij, kushtuar dëshmorit Bekim Gashi.